Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ, si gjithmonë drejt për së drejti në News24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Brukon në këtë edicion ku ndër të tjera do të ndjekim. Ndonë se më parë nuk është njohur asnjë lidhje mes dy emrave të përfolur të botës së krimit, si ai Emiliano Shullazi dhe Lulzim Berisha, një shkresë e prokurorisë me një referim të policisë në shkurt të vitit 2016 zbulon të tjera fakte. Në këtë kohë që policia dhe prokuroria hetonin Lulzim Berisha ka qenë në burg. Studentët e juridikut marshojnë me lule drejt vendit ku u vra Ariela, homazhe për shoqen. Fund dhunës mbi gratë ishte mesazhi që u përsoll. Sipas policisë të afërmve, Ariela dhe Edicioni kishin patur një lidhje mbi 3 vjeçare, së cilës vajza i kishte dhënë fund dhe i riu nuk mund ta pranonte. Flasin për News24, vëllai dhe daja i 23 vjeçarit. Ndërkaq ky i fundit nuk ka asnjë përmirësim dhe ndodhet në gjendje kome në spitalin e traumës. Një shpërthim tritoli ndodhi natën e kaluar në Lushnjë. Eksplozivi ishte vënë makinës së sapo bler të një 20 vjeçari, që është edhe DJ në këtë qytet. Sipas familjarëve të tij, djali nuk ka asnjë konflikt, asnjë precedent penal. Partia Demokratike deklaron se 10 emrat e përzgjedhur për Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor jo vetëm janë njerëz të afërt të Ramës, por kanë edhe probleme të rënda me ligjin dhe kushtetutën. Përmenden emra të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit apo ish të dënuar. Edhe punonjësit e burgjeve do t'i nënshtrojnë procesit të vettingut. Ministria e Drejtësisë, kreu i këtij dikasterie Tilda Gjona, i tha se po bëhet një punë e madhe për reformimin tërësor të sistemit të burgjeve. Në dragotët e Pelenës vijojnë në ditën e dytë gërmimet për eshtrat e ushtarëve grek të luftës së dytë botërore. Çdo mbetje kockore dërgohet për ekspertizë në laborator dhe informacionet janë të rezervuara. Shoqata Çamëria paralajmëron protestë. Grabitja e një kamioni të mbushur me lëndë kimike në Belgjik ka shkaktuar alarm në Europë. Në kamion ndodheshin 34.000 litra kimikate, të cilat mund të përdoren për ndërtimin e bombave. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht duke nisur me lajmet e fundit, zhvillimet e fundit nga gjyqin e Emiliano Shullazit. Po, Paruca ka pak minuta në fakt që ka përfunduar seanca gjyqësore ndaj Emiliano Shullazit, ku prokuroria ka paraqitur 19 faqe prova shkresore, ndër të cilat edhe një raport të policisë të vitit 2016, ku thuhet se Emiliano Shullazi, Lul Berisha dhe Plaren Dervisha, ky është raporti që shikoni në këto foto, ishin të përfshirë në veprimtari kriminale. Klodiana Lala, gazetarja jon, spjegon më hollësisht se çfarë do të thotë kjo për seancën ndaj Shullazit. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Ola, përshëndetje Paruca. Sikurse ju e thatë, në fakt në shkurt të vitit 2016, policia e shtetit kishte dyshime të forta dhe po hetonte për një lidhje dhe bashkëpunim të mundshëm mes dy emrave të njohur të botës së krimit. Bëhet fjalë për Emiliano Shullazin, i cili aktualisht bashkë me 4 pandehurët të tjerë po gjykohet nga gjykata për krime të rënda për akuzën e gjobvënjes në kuadër të grupit të strukturuar kriminal si dhe akuzat të tjera, dhe Lulzim Berishën, ish kreun e bandës së Durrësit, i cili është liruar me kusht në vitin 2017. Në provat shkresore që prokuroria për krime të rënda i dorëzoi gjykatës për të provuar të gjitha provat e fakte që sipas saj Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij janë të përfshirë në veprimtari kriminale, referoi edhe 2 materiale të policisë së shtetit. Konkretisht, sipas prokurorisë, në 9 shkurt 2016, policia e shtetit referoi në prokurori një material sipas të cilit rezultonte se persona të ndryshëm në bashkëpunim me njëri tjetrin kryenin veprimtari të ndryshme kriminale. Në fakt, në këtë informacion janë të renditur që të gjithë emrat e personave të dyshuar, përfshirë këtu edhe të pandehurin Emiliano Shullazi. Por më i qartë jepet panorama sipas prokurorisë, konkretisht në shkresën numër 26, pra për llogari të këtij hetimi, që mban datën 26/2/2016. Sipas këtij informacioni shtesë që policia e shtetit i dërgoi prokurorisë për krime të rënda, thuhet se jepen të dhëna për veprimtari kriminale të subjekteve Lulzim Berisha, Emiliano Shullazi dhe Plaren Dervishaj.
Por ndërkohë që Emiliano Shullazi përfundoi prapa hekurave në maj të vitit 2016, e paqartë mbetet situata për Lulzim Berishën dhe Plaren Dervishaj. Në fakt, Prokuroria për Krimet e Rënda asnjëherë nuk e ka pranuar publikisht dhe zyrtarisht që Emiliano Shullazi mund të kishte bashkëpunuar me Berishën dhe Plaren Dervishaj, dy emra këto të njohur të botës së krimit. Por aso kohë, policia ngrinte dyshime se Lulzim Berisha ndodhe në qelit e Burgut duke vuajtur një dënim të mëhershëm të drejtësisë shqiptare, përmes telefonit komunikonte dhe bashkëpunonte me emrin e njohur të botës së krimit, konkretisht Emiliano Shullazin. Ndërkohë që Shullazi po përballet tashmë me akuzat, situatë krejt e ndryshme paraqitet për Lulzim Berishën dhe Plarin Dervishën. Lulzim Berisha ndodhet në liri pasi gjykata e apelit Durrës e liroi me kusht në vitin 2017. Në fakt, një vendim që solli reagim të ashpër edhe të ambasadorit amerikan Donald Lu, dhe nga ana tjetër, Plarin Dervishaj ka fituar pafajësinë për të gjitha akuzat e ngritura më herët nga drejtësia shqiptare. Nëse aktualisht është sqaruar pozicioni Lulzim Berishës dhe Plarin Dervishajt në bashkëpunimin e tyre me Emiliano Shullazin, sikurse pretendonte policia, dhe ose nëse ka një hetim aktualisht nga Prokuroria për Krimet e Rënda, kjo mbetet për të parë, por fakti është që për herë të parë Prokuroria pranon se emri i tij është referuar si i përfshirë në veprimtari kriminale, ndonse Lulzim Berisha ndodhej prapa hekurave. Ndërkohë, në vazhdim të seancës ndaj Emiliano Shullazit, prokurorët renditën të gjithë provat e fakte që sipas tyre provojnë faktin që Emiliano Shullazi ka kryer akuzat me gjovënjes në kuadër të grupit strukturuar kriminal, kërcënimit të dy profesorëve me mënyrë koni dhe aurikule, si dhe shkatrimit të pronës me eksploziv të dy biznesmenëve, të cilët njëri prej cilëve ka dëshmuar përpara gjykatës, ndërkohë tjetri ndodhet në kërkim dhe nuk dihet ku është, për faktin se që pas kërcënimit ai është larguar nga territori i shtetit shqiptar. Avokatët i kundërshtuan këto provat dhe kërkuan shtyrjen e seancës për javën e ardhshme me qëllim që të gjitha kundërshtimet e tyre lidhur me këto prova të prokurorisë që i konsideruan të paqëna, t'i paraqisin në seancën e radhës gjyqësore. Procesi ndaj Emiliano Shullazit dhe miqve të tij të akuzuar, sikurse thash, për vepra të rënda kriminale, është drejt fundit. Një tjetër provë e rëndësishme që pritet të merret është dëshmia e ish-kryeministrit të vendit Sali Berisha, i cili është kërkuar si dëshmitar nga Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij për të folur pikërisht me episodin e kërcënimit ndaj dy profesorëve, Koni dhe Kule, kur minur Konit ju kërkua sipas pretendimeve të deritanishme dhe çfarë ka rezultuar nga procesi gjyqësor, të hiqte dorë nga gara për rektor i Universitetit të Tiranës, gjë të cilën ai nuk e bëri dhe më pas u shpall edhe fitues i garës përballë Klodeta Dibrës. Në fakt, vetë Minur Koni ka rrëfyer momentet kur është kërcënuar, por nuk e drejtoi gishtin e akuzës në drejtim të Emiliano Shullazit dhe miqve të tij. Mbetet për të parë se si do të vazhdojë ky proces, por duhet theksuar se prova më e fortë që mbetet për të marrë tashmë dhe për të dëgjuar nga gjykata për Krimet e Rënda është dëshmia e ish-kryeministrit vendit Sali Berisha. Nëse gjithmonë Emiliano Shullazi dhe miqtë e tij do t'i qëndrojnë kërkesës dhe do të kërkojnë me çdo kusht që zoti Berisha të paraqitet për të dëshmuar në procesin ndaj tyre dhe për dhënë ato prova dhe fakte që zoti Berisha i denoncoi publikisht në rrjetin e tij social në Facebook. Po Paruca Pola? Po, faleminderit Klodi. Faleminderit juve. Studentët e Fakultetit Juridik marshuan sot drejt vendit ku të dielën u vra shoqja e tyre Ariela Murati, duke vendosur lule pranë fotografisë së saj me lot në sy. Shokët dhe pedagogët të mbajtën një minutë heshtje dhe kërkuan të jepet fund të dhunës mbi gratë. Të heshtur, me fotografinë e Arielës dhe lule në duar, studentë dhe pedagogë të drejtësisë kanë marshuar mëngjesin e kësaj të martë në këmbë, nga Fakulteti i Drejtësisë deri pranë Fakultetit të Mjekësisë, pikërisht në vendin ku 2 ditë më parë Aldison Belulaj i mori jetën shoqes së tyre. Me dhimbjen që ju lexoi në fytyrë dhe ende të tronditur nga humbje e bashkëmoshatare së tyre, studentët vendosën kurora me lule pranë vendit të ngjarjes. Në kujtim të Arielës, të ëndrave të saj që u thyen dhe boshllëkut që la pas, marshuesit mbajtën edhe 1 minutë heshtje. Studentë dhe pedagogë ndanë kujtimet dhe ndjesitë e tyre për Arielën, teksa e cilësuan marshimin edhe një kërkesë për t'u vënë drejtësi për shoqen e tyre, si dhe vajzat e gratë që mizorisht kanë humbur jetën. Ariela ishte një vajzë e shkëlqyer, ishte një nxënëse shumë e mirë, e cila diti me rezultatet e saj dhe me sjelljen e saj të vlerësoi dhe atë çka prindrit, sakrificën e prindërve të saj. Ne në fakt marshojmë sot këtu, jo vetëm për jetën e Arielës, por për jetën e gjithë atyre të cilave krimi, makabriteti i ka prerë rinin në mes.
ajo do t'jetë prezente me ne në leksione, do t'jetë prezente me ne në seminare, në të dy sezonet e ardhshëm, do t'jetë prezente me ne edhe kur të diplomohemi, sepse shpirti i saj do t'jetoj përgjithmonë me ne bashkëmoshatarët e saj. Ne do të kujdesemi në mos gjyqtarët e sotshëm apo prokurorët e sotshëm që personi që u bë shkaku që Ariela mos jetë në mesin tonë, do të kujdesemi ne, miqtë të Arielës, që ai të marrë dënimin e duhur. Ngjarje e rëndë që këputi në mes jetën e Ariela Muratit ndodhi para Fakultetit të Mjekësisë rreth pasdites së 21 janarit. 23 vjeçari Edicioni Belulaj pasi qelloi me armë zjarri mbi 21 vjeçarin Ariela Murati, më pas qelloi edhe veten. Sipas policisë ndërkohë, e cila ka marrë dëshmitë e personave që e panë krimin pranë Fakultetit të Mjekësisë, 21 vjeçari Ariela Murati sapo pa pistoletën në duar të Edicionit ju lut atij të mos e qellonte, por zemërimi doli mbi arsyen dhe gjithçka përfundoi tragjikisht. Ariela ndërroi jetë ndërsa i riu nuk ka asnjë përmirësim dhe mbetet në gjendje koma në spitalin e traumës. Vrasja 21 vjeçares Ariela Murati pas ditën e së dielës në kryeqytet duket se ka qenë një krim me gjak ftohtësi dhe i mirë menduar nga autori Edicioni Belulaj. Mos më vrit, mësohet të kenë qenë fjalët e fundit të Arielës para se të qellojë për vdekje nga ishi dashuri i saj. Pavarësisht lutjes së vazhdueshme dhe uljes në gjunjë, Ariela nuk mundi ta zbuzë zemërimin e tij. Referuar dëshmive të pakta të së motrës dhe kushërirës së 21 vjeçares, menjëherë pas ngjarjes del në pa fakti se dy të rinjt kishin pasur një lidhje dashurie për më shumë se 3 vjet. Por 2 muaj më parë ndjera Ariela ka vendosur t'i jap fund duke shkëputur çdo kontakt me djalin. Po sipas dëshmive në polici, gjatë kësaj kohe Edicioni e ka marrë shpesh Arielën në telefon duke mos pranuar ndarjen, por ka hasur në refuzimin e 21 vjeçares. Mësohet se Ariela kishte nisur të shoqërohej me një djalë tjetër dhe për të mos pasur më asnjë kontakt me ish të dashurin, 10 ditë më parë ndroi dhe numrin e telefonit. Dyshohet se ky veprim e ka acaruar Edicionin, i cili kërkoi një kontakt të saj edhe tek familjarët e vajzës. Familjarët kanë treguar se Edicioni u shkëput nga jeta që bënte në Danimark vetëm për të vijuar këtë lidhje dhe refuzimi i vajzës dhe i familjes së saj e ka tronditur. Pas ditën e së dielës 23 vjeçari arriti të atakojë Arielën, por me sa duket për herë të fundit. Ai ka qelluar disa herë mbi teren, por trupin e saj e kanë kapur 2 plumba. Njëri e ka plagosur në dorë duke e të shpuar dhe përpasoj i ka kapur dhe këmbën dhe tjetri në kokë. Pasi qelloi mbi Arielën, Edicioni qelloi edhe mbi veten dhe mbeti i plagosur rënd. Ai që nga e diela ndodhet në gjendje kome në spitalin e traumës dhe sipas mjekëve nuk ka asnjë përmirësim. Të afërmit e Edicionit pohojnë se të rinjt kishin patur një lidhje dashurie disa vjeçare, por Ariela kishte dhënë fund pak kohë më parë dhe djali këtë fakt nuk mundi ta pranonte. Vllai dhe daja e 23 vjeçarit flasin për News24 dhe thonë se ende nuk arrin ta besojnë atë që ka ndodhur. Mes Arielës dhe Edicionit kishte patur një lidhje disa vjeçare, një dashuri që u la në mes nga studentja e drejtësisë. Me sa duket këtë fakt 23 vjeçari nuk mundi ta pranonte. Kështu pohon vëllai i Edicionit. Ndaj për të sqaruar situatën e fundit mes të rinjve, familja Belulaj shkoi disa ditë më parë në banesën e vajzës. Vajzën në shtëpi për të bërë ballafakim shumë me çup, se ka mohor çdo gjë, çdo lidhje gota. Aha. Jo se është këtë dora. Është ka shkuar për një sqarim. Për një sqarim në shtëpinë e vajzës. Kjo ka qenë situata. Të kesh i gos 3 vjet ti, mos kesh lidhje qysh. Është lidhje 3 vjeçare, nuk është lidhje 1 ditë, 2 ditore. Thjesht ka tentuar që ta finalizojmë, shumë për ta çuar në fejes. E donte me shpirti, donte zemra, donte shpirti, nuk mundet ta ndalonte dot askush. Zemra nuk e ndalon dot. Jo, ai pas njëjtë. Të afërmit e Edicionit thonë se kishin marrë premtimin nga familja e Arielës se të dielën do të takoheshin sërish për një përgjigje përfundimtare, por e diela u bë ditmorti për të dyja familjet. Telefonatave pa fund të prindërve, Edicioni ju përgjigj pak herë, duke gënjur se ndodhej në fier. Me sa duket i friksuar nga një përgjigje refuzuese, Edicioni mendoi të kryente krimin e rënd. Ishte vetë ai që shkoi tek Ariela, tashmë jo për të marrë një përgjigje. Dhe ka lënë për në fundjavë që të sqarojsh më betur. Ota nuk ka ardhur në Tiranë në fundjavë edhe ka ndodhur kjo. S'dinte asnjëri lëvizjen. Po. Bilet. Tani ne po themi gjithë ditën, ne kemi marrë telefon ku janë në tjetër po pi kafe me një shok. Ishte një tip shumë i mbyllur vetë dhe nuk i tregonte askujt për gjërat që bënte.
Më thoshte shiko familjen ke fëmijët. Askush nuk e priste që një tip i qetë si që Aldisoni ishte të ndërmerte një akt të tillë. Nuk ka bërë veprime të tilla kur, ka qenë një djalë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, ndash këtu në fshat, ndash me shoqërinë, ka qenë shumë djalë i sjellshëm. Se si erdhën këto rrethana, i din vetëm ata dy persona aq. Shumë djalë i mirë dhe familja shumë e mirë. Janë njerëz të mirë dhe ne u habitëm se si ndodhi kjo gjë. Ai kur fliste skuqej, ishte shumë djalë i rregullt, shumë djalë i mirë, shumë i edukuar. Familjarët e Aldisonit mohojnë që i riu të ketë kërcënuar më parë Arielën. Dhimbja është e madhe edhe për prindrit e 23 vjeçarit. Ata kanë kërkuar të jenë pjesë e ceremonisë mortore të Arielës, por u refuzuan nga familjarët e vajzës. Konflikti midis dy nxënësve në shkollën e Qerem Çabej në Tiranë ka vënë në lëvizje drejtorinë vendore të policisë së Tiranës. Në mënyrë që të shmangë të tilla ngjarje, drejtoria e Tiranës ka shpërndar një udhëzim, sipas të cilit çdo komisariat duhet të marrë informacion në shkolla për nxënësit problematik dhe të dhunshëm në mënyrë që ata të jenë të identifikuar. Duke marrë shkaz nga konflikti në shkollën e mesme e Qerem Çabej, ku dy djemë u konfliktua në orën e mësimit, policia e Tiranës ka filluar të marrë masa shtesë. Drejtoria vendore ka shpërndar një udhëzim sipas të cilit të gjitha komisariatet e Tiranës duhet marrin informacione për nxënësit e dhunshëm dhe problematik. Sipas këtij udhëzimi, oficerët e zonës duhet të mbajnë kontakte të herpashershme me shkollat për të identifikuar personat problematik dhe të dhunshëm. Pasi të ketë marrë këtë informacion, oficeri i zonës duhet ta përcjellë atë në komisariatet përkatëse në mënyrë që policia të ketë një regjistër të këtyre personave dhe t'i ketë ato në nënvëzhgim. Konfliktet mes nxënësve në shkollat e Tiranës kanë qenë të shpeshta, madje në disa raste, me pasoja më të rënda se ai i SH-s në shkollën e Qerem Çabej. Të hënën në shkollën e Qerem Çabej u konfliktuan midis tyre James Gjura dhe Franco Rapi, të dy nxënës të klasës së 10. Ngjarja ndodhi në orën e informatikës dhe në një moment James Gjura tentoi të godas me thik Franco Rapin, por e dëmtuar mbeti një vajzë e cila tentoi të ndajë dy djemt. Franco Rapi u shoqërua nga policia më njëherë pas ngjarjes, ndërkohë që Gjura u largua nga shkolla për të shkuar vetë më pas në polici dhe për të dhënë dëshminë e tij mbi ngjarjen. 5 nxënës të shkollës 9-vjeçare Eftali Koçi në Durrës janë paraqitur me simptoma helmimi në spital. Nxënësit e klasës së 5 kanë ndjerë shqetësime pasi konsumuan produkte ushqimore nga tregtar ambulant pranë shkollës. Fëmijët kanë patur dhimbje dhe dvjella dhe janë transportuar menjëherë në urgjencën e spitalit të Durrësit. Pasi kanë marrë mjekimin, nxënësit u dërguan në banesa pa probleme për shëndetin. Policia ka njoftuar autoritetin kombëtar të ushqimit, i cili në bashkëpunim me drejtorinë e shëndetit publik ka marrë mostra të ushqimeve për të analizuar me qëllim zbardhjen e shkaqeve të helmimit. Ministria e Arsimit në një reagim për media sqaron se u njoftua Instituti i Shëndetit Publik për ngjarjen dhe Policia Bashkiake për largimin e ambulantëve. Edhe drejtori i shkollës Eduard Prenga tha për News24 se ka apeluar disa herë Policinë Bashkiake për largimin e ambulantëve. Drejtori bën me dije se 3 prej fëmijëve janë rikthyer mësimin, ndërsa 2 prej tyre nuk janë paraqitur këtë të martë në shkollë. Një fëmijë i mitur vetëm 8 vjeç në Cakran të Fierit ka rënë pre e dhunës së 2 grabitësve të cilët kanë tentuar të rrëmbejnë kursimet e familjes. Grabitësit kanë përfituar nga mungesa e prindërve të cilët ishin larguar në ambulancë pasi nëna e të miturit kishte probleme shëndetësore. 2 persona të maskuar janë futur në banesën e 42 vjeçarit me inicialet LH, ku kanë gjetur vetëm fëmijën 8 vjeçar. Ata kanë ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike mbi voglushin që ky fundit tu tregonte vendin se ku ishin fshehur parat. Pasi kanë kontrolluar dhe nuk kanë gjetur gjë, grabitësit janë larguar. Prindrit e gjetën fëmijën të traumatizuar dhe dërguan menjëherë në spital, ku pas kontrollit të mjekëve nuk janë konstatuar dëmtime serioze. Ndërkaq policia po punon për identifikimin e autorëve.